Një simulim, simulim thuhet apo simulacion? Një simulim i daljes edhe prap dolëm prap sot. Po. Egli që doli tamam, ajo nuk shpenzoi. Ishte sinjali që hajde vazhdoj prapë. Po, ajo është lojë për atë. Unë e thash që në moment, si natyrë. Ishte, ajo ishte, ishte sinjali që vazhdojmë, hajde lidhen e prapë bashkë. Ajo ka qenë lojë për Rozanën, thash. Edhe, këtë do bëjmë kokë turku? Këtë rast, iku Livia. Këtë do bëjmë kokë turku tjetër? Që sa tha, që sa tha aty që këtë lojë le ta fitoj Rozana, Danja dhe Egli, thash kjo është lojë për Rozanën. Jo, Rozana, Danja dhe Laerti. Çfarë mendimi keni për afrimin e Gjestit dhe me Rozin? Si ju duk? Hipokrizi më plak. Jo, për jo, afrimi i djeshëm, konkretisht. Po për lojën, Po dje ishin festa ato. Pse ndodhi? Mos të them që ai e ka futur Jo, Rozin te dy lojtarë në jo një. Jo, para se dilte Egli, domethënë, jo mbrapa. Jo, vetë një. Ishte sinjal më shok. Largimi që deshte të hikte, ishte sinjal për atë tjetër, që hajde, pse nuk qau ditën tjetër? Ore, më besoj që të Po dy filloi janë të më të bëhet lumtur, trima po që ka ikë, të dy janë më të lumtur. Po pra, po mu ma thanë që ka qenë, ka dy ditë që është e rëndu me Rozën dhe ka qenë, ka dash me ikë, dhe ka shku me ndajt afër. O vlla, ajo ka dash me ikë dhe katër herë tjera më. E, si hama Po, njëri ajo Rozana- Atë skemën ajo e ka shpik. Po ikë ajo. Ajo ka po tamam. Atë skemë ajo ajo Sa herë kanë thënë do Ajo është iki. si. Sa herë kanë thënë do iki Rozi dhe Xhibani, nuk e kanë thënë 5 Big Brother e bashkë njerëzit. Që javën e dytë një herë, thua. Unë, Loredana Brati, përveç Jozit që ka dalë rrugës, e kam një objektiv qartë. Dhe do bëj çdo lloj gjëje të mundshme për të realizu, nëse mundem. Zemra, unë ta Për uroj. atë objektiv do bëj çdo Unë ta lloj gjëje të uroj. mundshme. Unë ta uroj, unë ta uroj. Po unë di diçka. Se si dal, se si ashtu është muhabet Unë di tjetër, që- jo, ju jo. gjykoj, ti ku të më shofësh keq dhe do më mësynu, më mësynosh pa Jo, jo, tjetër. jo, unë preferoj të flas njëri me ty. Do të them 1 2 3 4 5. Ore, unë e vlerësoj, po nuk i bëj gjërat pa kuptim, pa një qëllim. Po, mami. Unë për veten time, në qoftë se kam ndonjë kritik ndaj teje, unë do ta them. Pa tjetër do Tani ma mos e thush, merr- mos e merr e fare si vlerësoj. sulm. Nuk jo, e vlerësoj, jo, nuk Tani kisha është për shumë momentin, po kritik, them për me thënë vazhdimsi, drejtën. jo për tani, për zotin. Se zakonisht nuk i bëj sulmet kështu. Sulmet kur vjen, vin të numëroj, po jo si bëj tek tek zakonisht. Por unë e vlerësoj, të thash, po kam arsyet e mia. Do të mirë, do. Se unë thellë, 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 isha i Mendoj pafuqishëm se që si të baja... lojtare, të Thellë, them. thellë, unë isha i pafuqishëm që të baja Eglin në lojë. Isha i pafuqishëm që të baja Eglin në lojë. A, S'kishte po jo, jo, fare, ajo nuk s'kishte fare diskutohet. peshë. Nuk ishte fjala ime. përgjegjësia Jo, jo, jote jo, që jo. të mbaje ti Eglin në lojë. Ta Jo, përgjegjësia ime s'ishte, po Jo, nuk pjesën detyrën e shokut duhet Ti ta e bëre, bësh, ti besoj. e bërë tëndën. Po pra, po Ti e bërë prisja të kisha më shumë pushtet. Po nuk e se të kesh ti pushtet me një njeri. Nëse si stale jo. Dëgjoj, puna është dhe kjo Pushtet tjetër mbi që njëri tjetrin. asaj as trupi saj as gabim, po, Pushtet, po, ndikim, Ndikim, po, okej, ndikim, si dikush që vjen nga jashtë. Unë ta thash, Dikush që unë hyna konsiderohet mrena, si unë shok nuk e i njihsha si Po robot. brenda s'kishe çfarë ti bëje se është shumë e vështirë. Po pra, po. Unë e di shumë- Detyrën si unë- shok, Hynë mrena detyrën si shok, ndjenjën